Shqipet e mia, çdo njeri në këtë botë ka qef mu bo i madh. Mu zgjat. Ose ata që janë shumë shkurt kanë qef thënë, "O, bet isha kon pak më i gjatë." Mirë po, ata persona të gjatë kur s'thënë, "A, isha kon më i shkurt." Pse? Se s'kan qef. Kështu që, shqipet e mia, në qëtë loj na kena më këshyrë me u bo shumë i shkurt, apo shumë i vogël. Ku të i vogël, jo vetëm pak më i shkurt, 1 metër e diçka. Amo, mu bo ta mën më i vogël se një. Shikone që këtë djali sa i vogël është. Shikone. Do me thënë mu bo që ka që i vogël sa që ky, në të po unë sa i madh jam nga të këtina, bro. Shikone, bro. Okej. Do me thënë, loja shqipe është shrink per step, do me thënë, çdo hap që e bojna, bona të vegjël, apo të shkurt. Që tash jena për momentin level 13 edhe për shembull na duna me i te që kjo bira që tu. Edhe për me i këtu duna me këshyra jena tamon. Do me thënë po, fix po na nxen, shqipe. Do me thënë ja mujta me dal. E tash, për shembull që tu a mujna me i? Jo, bro, vesh pak, pse nuk muj me i që tu, mu po më duket vetja që jem tamon, shqipe, për qëtë ven. A jom? Po më na jo ke që tu pak shpatla nuk po më nxen. Me thonë shpatlat e gjona i kam edhe kryt pak po më del jashtë. Kështu që okej, më thët me marr mas pari winin. Kështu që pastaj apet më shku e mi marr dy winsa, sa për tutorial, dhe me thonë që po na tregon loja, i marrë mi pra dy winsa, edhe pastaj këtu mujna mi marr shrinkin tjetër, që na bën normal na rrit levelin pak më shpejt. E që tu po thot, qa bën këtu në tavolin mërë? Aha, për derisa unë jam jullet në tavolin, shqipët e mia, vetëm ja nisi me u bo maj vogël, a, okej. Bëne rebirth, po thot, ta bëjna rebirth vetin. Dhe ja, që vetëm ja kena bërë rebirth. Amo bro, s'po muj me besu se sa i vogël është qaj djali, jo bro. Dhe me thonë që do i kena shqipe bot, apo më ne ja ta farë murin, që maj vogël e maj vogël mu bo. Jo, oh my God, se sa i shpejt jam, okej, dhe me thonë që tu mujna me bo shrink shumë shpejt jeni to e po dhe ju, shqipe, se sa shrink jena to e bo vetin. Ajo tjetra, her 45 shrink, ama është unlock it. Ajo, kjo është kështu, dhe me thonë me Robuxa. Po dhe ato kena me këshyrë, me blej ma vonë. Njëherë sa për fillim jo, okej, mujna me bë dhe rebirthin tjetër, shqipe, për me mujt me kalu atje, okej. Ajde edhe pak, dhe me thonë, rebirthi tjetër është level 50, na jena 47. Ajde po bojna shpejt 50, edhe një, edhe pe bojna rebirthin tjetër. Let's go. Her 4 shrink, okej, dhe me thonë tash her 4 më bona ma shpejt, për me mujt me marr winsin tjetër, që qajt edhe pak që tu po rrina. Me thonë 3 rebirtha muj me dal të qaj tjetër, ja, her 7 shrink. Që që të e vrejt nuk po muj më bon shumë shpejt i vogël, shqipe, sepse për shembull nuk kishit menu që që i madh direkt bonsh i vogël, jo. Doko që jem tu u zvoglu, a në realitet është të shku shumë nga dal, edhe kjo është mirë, se me shku qa shpejt i vogël atë kryet loja. Që qaj djali sa i vogël. Bro, ok, ai tjetri pak ma i madh, ai pak ma i vogël, oh my God. Me nëzis po pres, shqipe, me po vetin kur bona që kaq, si kur miz, adin. Që okej, level 58 jena, kështu që hajde tash për kojna atje, vetëm pak a ka këtu edhe kësi për me ecë shpejt, me vrapu, apo qështu është për krejt kjo. Okej, a dhe për po hina brenda ti mormi që ta vinsat e tjeta, tash a jam, shqipe, mjaftu shumë i vogël për qëto? Po, besoj që mu i me i, shqipe, tash lirshëm, a pse? Sepse jam boj vogël. Edhe që tu mu i me i, shqipe, lirshëm. Okej, a, që, për pak, shif mi shpatlat ku i kam edhe kryt, për pak po më nxen. Okej, vetëm që tu s'mujna me i son shumë e madhe, shqipe, po ne e vogël, unë jam i madh për qëtu, okej. 16 winsa, është kem duket për me bli me Robuxa që është her 2 one time, a one time qen ka? Nuk qen ka kështu permanent. Dhe marrë mi pro kështu ma se qen ka vetëm one time. Tonë që kjo Cheese World, 15 rebirtha për me hap që tonë po thot, okej. Do kjera gjashtu edhe spina, mujna, a per rrok me një spin, shqipe? Mos po na jep diçka ekstra për me u bo ma të vegjël. Qa po na jep, qa po na jep? Nalo të 0.5%, shi, okej, 15% që na ka dhonë që i bjen 1.35 jena bo të vegjël. Apo me po vetin, okej, 61. Hajde pe rrotullojna vetëm edhe 3 herë, pro, okej, jo ma shumë. Pastaj ma vonë e këshyrë mjapet. Hajde ta shikojmë të parën, me na do që ajo 0.5% sa ke, shqipe, shumë është e fort. Okej, na ka dhonë 5 aurora. Janë njëjtë si kur janë ato trofeja që i kemi. Ajde diçka të e mirë nalo. Apet njëjtë, a? Ka 5 për, o 5 kësi, okej. Ajde edhe një të fundit. Dhe e fundit po nalet apet te 50, okej. Oh, nice. 50 na ka dhonë, shqipe, të më thonë 71 i kena gjithsej. Po që ta 71 po mush na me marr cilin shrink. Të me thonë më na me marr që ton, shqipe, me 40 vinca, që qëto. A e blejtëm? Okej, ta, do më thonë e kena blejt që ton. Ka 140, ha? Okej, mirë. Kena për këtu pak me u bo alo ma shrink. Kështu. Më na me bërë rebirthin e radhës. Kështu. Ta blejna që ton, shqipe, me Robuxa që është shrinki me na nimu her 2. Kështu. Ajtë edhe një her 4. Ashtu. Ajtë edhe një her 8. Bro, sa shpejt jem të hyp level. Shikani, shikani po, shqipe. Oh my God, bro. Sa shpejt jem të hyp. Apet ta bëj rebirth, bro. Sepse po më duhet me shku të qajet. Oh, që më ku po më isha? Bro, far budall jam. Këtu është tash her 7. A e tjetra ku ka her po më nej për 5. Do me thonë 5 rebirth, ha? Ok, ajde i bëjna për edhe një rebirth e bëshojnë të qajet tavolina gold që është. Ajde, do me thonë, sa duhet kësi level? 125. Shumë shpejt jena ato bon, shqipe, shikane. 125 e bëjna edhe një rebirth. E, tash po shkojna apet aty, shqipe, të mrina diku të leveli 150. Edhe, bese që mjaftu shumë 150. U, që jem të bëmë në kënina du na me dalë, qështu. Ajde. Dhe jena 150, shqipe dhe mija i në të e po që ja kom nisë më bo maj vogël. U më një me po me qëtë, në krahasim me qëtë personin që tu. U, që më kjo sa shpejt u bëj vogël. U, a djali është të bën shumë maj vogël se unë, po më ne. Që ka sa shpejt të bo që ky i vogël, shqipe, ai në to e vrejt. Ndoko një që përqin ai ka shumë rebirtha, shqipe. Po më ishte apet me bërë rebirthin tjetër, unë e me 150. A më i që si jeri me bo skip rebirth? Ose jo, skip rebirth e bëjna ma ka funi ku sun mujna me bajt edhe njerë, pja bojna qështu, shqipe, okej? Edhe mo nuk e bëj rebirth për momentin. Ose në që se është letë e bojna apet. Që të bëshkona qëtu shpejt. Për 170 level gati, kështu që i në të po se sa i vogël tash që ja kom nisë mu bon, shqipe. Shikane, se sa i vogël. Me thonë shumë letë muj me një tash në për qëto tjerat. Fillim edhe këtu muj me i letë. 50 level gjithë qysh mujna me i letë. Pastaj 100 të të më konë. Ajo 75. Mas kësaj nashta 100. Okej, mas kësaj nashta 150. Jo, po shoj ka 25, ka 25, pra, okej. 150 edhe shqipe tjetër nuk besoj që mujna me kalu. 175. Duna edhe pak me u boj vogël. Po shikane, edhe pak dona me u boj vogël, vetëm edhe pak po më duhet. Pup. 968 vinë sa qëtu mi marr. Që one time, ajde pi marr mi pro me one time se qysh po shet nuk ku ka permanent, shqipe. Kështu që ajde pro po shkojna apet te vendi jon qëtu. Ja bojna qështu shpejt Kjo është rebirth, as më dia me ne qëtu vesh pak, çfarë pa tjetër këtu? Her 100 që ky, ha? Sa kushtoj? Okej, që ky shumë. Ky tjetri. Me qëto e kisha ble, amo një herë s'po kam qef, po pres edhe pak. Unë me këta mërën me unash, këta shrinkat, u marru krej, shqipe, qëta edhe janë të mira. Këtu u deshën e vesh pak cilën me marr me 1000. U, që ke qenë ka 2500 që ke tjetra, shqipe. Një, a din shka, po shkojna për pi marr mi edhe qëta tjerat, pra, e që janë e funit që ke. Edhe që to pe kalojna kena 2000, shqipe, edhe këtu tash pe marr me edhe një herë. Po, pa tjetër, shqipe, pe marr me edhe që to 968. Edhe i kena bo 3000. Dhe me thonë për momenti po na jep 17.9 k, shqipe, kësi far stepsa. Por e marr me që to me 2500, tash shim sa po më jep tash. U, ka 768.000 shrinka për sekund. Oh, imagjinoni tash ku të vinë që tu, shqipe, ka sa ka me milon. Oh my God, ka 2 milion. Që më shpejt në 200, ama a din shka ta bëjna rebirth? Kështu, se rebirthi, shqipe, na ndihmon shumë. Rebirthi është seni kryesor. Kështu që, vetëm pak, pse tash 1.5 milion? Ah, okej, dhe më thonë, ma shumë. Tu ka 4 milion tash. Shqipe, a bo më një me m'pa ku jam? Shikoni mirë, unë jam që djali e kum bo tash rrobat e zeza. Shikoni sa i vogël jam bo, shqipe të mia, tash. Ti për i vogël level 236, dhe me thonë njëjtë sa këpurdha gati. Gati sa këpurdha, bro, jam bo. Edhe apet mujna me bërë rebirth për një herë, po shkojna tash edhe sa mujna me shku tutje. Më thonë një herë kena mujtë me shku deri te level 150. Dhe që tu, pastaj te 175 që s'kena mujtë me shku. Që i bjen tash kena me mujtë me shku që tu, edhe te 200 edhe te 225 që kena me mujtë me shku. Për pos 250 që të sun mujna. Kjo që na ti marrmi për qëta vinsat. Që janë 22 vinsa, 22.000 në fakt. A me shta 22.000 vetëm pak. Cila është 22.000? Sa i vogël. 22, 30.000 që ku ka që kjo, është mirë për edhe njëherë me shku atje, për që 30.000 me marë. Edhe që ta pi marrmi, Ant size, dhe me thonë, madhësia jem me shqipe është sa një milingon. Jo të e pa ku përshkun sized, ta marrë sa një milingon. Ta marrmi për që ta me 30.000. Okej. A 18 milion po ta bëjna gjithashtu edhe rebirth. 256 shrinki tjetër është. Okej, nuk është normal, bro. Këna pro qëtu. Edhe apet po presmi. Po vetëm sa shpejt jem të bëj vogël, shikoni shive. Te për i vogël jem të bo. E kena këtu lart edhe prej her 8 me bo në her 16 shrinkin. Ajde pja bojna edhe njerë pro me Robuxa. Robuxat e tjera pirujna për atje shipe me ble. Ato që është 45 shrinki. Ta shpejt level 100 kena më rrimër, bro. Sa është rebirthi tjetër në level 225? 285 që për të mija jena bon tash shrink. Kjo që besoj që është mjaftueshëm tash për me mujt me mërin deri te 250 që edhe mi marrë që ata vinsat e tjerë që i kemi. Pastaj normal edhe rebirthin e prekun, po njëherë s'po du me prek. I marrë që ata vinsat, ta marrë që atë stepin e ri, edhe pastaj mëjna me bon. Vesh pak, po do me di për sa i ka, që kjo djali është të mnjek mu. Po nuk mund e shoh bro me inti këtu. Hajt. Çi ish krejti të me ime mu tash. A sa më vjen keq. Po a bro, mund është, vesh pak, mos mundet me imër se mos a kërë ky. Ha jo. Okej. 200 level 225, më thonë, mujna me shku deri te 200, deri te 275 mujna me shku, o bro. Qe? Që ka mundë që edhe unë është me shku? A jo, vetëm këtu me një, okej. Te bira, sa e vogël. Imagjinoni shqipe në realitet, së në mundi kur me një qëta mo që e mundi që ka që i vogël, shikone mër, bro. Ka disa javë, 275, ja ku jemi, level 300. 168.000 ti marrëm qëta, bro. 168.000 vinsa. Vesh pak të shem ku jena të lartë. Njona koka 400.000. 400.000, vesh pak 400.000 duna edhe njerë me shkua. Okej. 551 i kena bon shqipeksi, dhe më thonë tash mujna me marrë që ato ku përshkruan 400.000. A jeteta që në ka 1.5 milion shqipe shumë, amo na ta marrë me qëton për 400.000. Që kena marrë dhe më thonë 200.000 për shrink, offer 1 bilion po na jep, po na e bojna rebirth. Okej. Ta shojmë tash me shkue, s'po di, ajde, a pe blejna edhe qëton shqipe pro? Hajde, pe blejna edhe qëton qysh ju kum premtu tavolina e Matrixit, okej shqipe? Ka 6.1 bilion, oh my god, shqipe dhe mja, nuk është normal bro se sa shpejt, oh my god, oh my god, okej, 45 herë, po bona shrink për milisekund. Shpak, ta shim që ka dhe në dyqan mërë bro. Për starter pack po ta jep një legendary cube spin sa ajde ta blejna për shto. Kem do këton për të spini. Edhe për të shkojna të spini qëto. Shpak, qonë kjo cheese mërë. Që kjo cheese me tro po ta jep ka shipe 90 bilion shrinka. Hajde. Ta pa na jep, please, diçka të mirë. 0.5% me unal të qaj. Ja be këta kurorat nuk po më duhen shqipe tash për shkak se kam shumë në kurora. Këta janë mirë vetëm për starters, ata që janë fillestar në këtë lojë. Double shrink. Hajde edhe një diçka të mirë, please. Nalu diku. Nalu be të zërb. Nalu, nalu! Ka! Uf. Okej. Gjithsesi, vesh pak, që ka pas tjetër mërë mo këtu? 32 shrink mu bo. Her 2 vinsa mi marr atje nalt. Që kja e mirë. To duna me ble. Për dhe sa jena të bo shrink, ta blejna për qëto her 2 vinsa shqipe sepse më duhet. Kështu. Pastaj qa pa tjetër 5. Që mërë 5x vinë sa këni. Bro. E vish pak, a i bjen kjo her 2 edhe her 5, her 7, a i bjen, bro? Ose është qaja, okej, mirë. Her 7, edin. Pastaj ky shrink speedi. Ah, kjo është për me ecë ma shpejt, e, që kjo po nduhet, shive. Me ecë ma shpejt, bro, se e keni po që po ecë shumë nga dal. Kjo e VIP-s. Okej, mirë. I kena për moment, që mërë sa shpejt, 300 level, që mërë që të ecë sa shpejt level, që u bo, mërë, pse s'po ecë? U ka glitcherat. Pa, qka u glitcherat, mërë? Bro, veç pak, shive u bo një glitch. Ah, mos më thoj që maksimum është 300. Oh, më do këtë po e shipe maksimum 300 level, në ashta s'ka ma shumë. Vetëm e shku të bota e re, a din? A muj me po? Wow, okej. Pa shikojmë shipe a është që aja që apo menoj une. 300 level i fundit. Ta aty unë e po është në fillim ke bota e re, në ashta që ajo është që aja, 275, 300. Jo, mërë po, s'ka e lo. Jo, kjo është kështu, dhe me thë 460. Okej, sa shumë kena marrë, 2.9. Amo vesh pak, bërë, pse s'po më bën mu këtu me ecë? Tu garan shqipe ka naj glitch, hajde të bona respawn. Ose ta bëj rebirth pastaj se diçka ka, bro, këtu, se s'guxon kjo mos me m'bo mu, mos me m'punu. Jo, është më punu, amo po mje pak, o bro. U, vesh pak, mërë këta stepat mos mu ka nek. Ah, më pos ka nek stepat, më fal një shqipe. Që aton thashë, bro, pse s'po bën? Që tash mirë, më falni shqipe, më pos ka nek stepat, nuk e di pse e nek, amo. Që, tash po bën, o bro. E, tash është të ecë, ko gja mirë, amo ta bëjna rebirth. Pin 512 shrink her 1000. Oh. Her 1000 shrink, a din qa do me thonë më bro kjo? Ka 12 bilion 46 bilion. Vesh pak, vetëm tasha e kena që ato equipet. A e kena mërë? Jo, ish mërë jo. Qëto, a jo, po e kena equipet. Bro, shumë kena me yp level që të shqipe, okej? Jena 363 level shqipe të mija. Që me qëto po vazhdojna edhe një ma nalt atje. 343, pse është bro që ky 43 që s'po kuptoj? Se s'është për shembull 325, 350? E pas kësaj sa mundet me dalë, vesh pak ta menoj. 370. 65, okej. Atëherë që ta 1.3 milion ti morë, vesh pak. Dhe me thonë që tu shqipe 1.3 milion, edhe ata që i ko marrë her 7, dhe me thonë, diku 10 milion. Ta shojmë apo i marrë 10 milion shqipe, duhet me marrë. 16, okej, dhe me thonë vesh tash për afërsisht. 16 milion që mujna me marrë nalë, se në mujna me marrë 25, bro, po du të e funit me shku. Po du të e funit shqipe dhe mija me shku, dhe me thonë, na mujna me marrë, që ta mo ta marrim që ta 25 milion që është, adin? Po e shtyj pak videon disa ti marrë edhe doksi, ose rebirth me bo, s'po di. Rebirth i tjetër qenë ka, s'po di be, a me bo rebirth, a me marrë trofik, si kurora ma shumë. Ajde pra një herë, pas ta bëj rebirth, se me bo rebirth, pastaj po duhet apet me prej desa po e mrejnë qëtë level, që po marrë kësi farë kupa, kësi farë kurora. Dhe ja, shqipet e mija, 82 milion i kemi, kojna ta marrëm edhe tjetrën, amo vetëm imagjinoni shqipe, shikoni këtu poshtë, her 16.000 është multiplayeri i shrinkit, aq shumë është o bro. Me thonë 95 milion i kemi, është tash nalt, mos kena diçka me 100 milion. Dhe me thonë 100 milion, po, e pas me një me 100 milion shqipe, pastaj tjetra është 500 milion, okej. I marrë pra edhe 5 milion ta bëjna fix, 100 milion. Po, pet, bro, sa shumë be po ka si step, pa shqipe. Kjo loja më duket nuk i pos ka 350 levele, shqipe, po i pos ka 1000, ndoshta. 1000 levele. Pojmë pra. Vazhdu me shiku dej sa po muj me shku, okej, shqipe? Aq sa muj na shkojna. 300 43. Do edhe ta marrë edhe një herë që ta. Ose ati shka s'kena nevojë këta me marrë përse çka po na jep mjaftueshëm. 100 milion. Dhe bro ta blejna që ton 100 milion. Pastaj shqipe tjetra është 500, 2 bilion, 10, 5, 50, 150 edhe trilion që nal. To. Okej. Oh, sa shpejt tash janë nisa. Shkani sa shpejt, o, bro. Okej, po shkona për të vendi jonë këtu. Edhe apet pianist leveli shqipe shumë shpejt me hec. Këtu ku pas qef gjithmonë me po me kështu që ka, mo kjo ku ka shqipe më duket për VIP klub. Amo, unë shqipe s'kam nevojë me ble ato të VIP se qysh pe vreni edhe ju, unë vetëm e kam atë forcë se kjo. Kjo 25 herë po t'jep, kjo 45. Po thonë që kjo është shumë e mirë, ma e mira. Ai tjetra më duket e tepërt për me ble. Që t'ja bëjna për edhe një herë rebirth. Ashtu. Pasi që i bom shqipe 400 level, apet po du me bërë rebirth, për me mrrit të herë 4000 shrinki, se po du shqipe sa ma shumë me mrrit, okej? Ekstrem jam të dosh lartë me shku. Është pak tasha e kena nalt ato equipet po, jo, 50 milion që ne kena equipet. Ajo 100, okej. Apet po mujna me po shqipe të mija rebirth. Arsyeja sepse jem tu po shpesh rebirth është për me pas shqipe ma të lehtë për me shku te fundi i kësaj bote. Se nuk të po se sa shpejt është të më shku leveli, kështu që pse jo, adin? Sepse jeni të e po atë lartë edhe stepat kanë me na u do shqipet në fund me mrrinte 1 trilion vinca. Kur unë isha 1 trilion e kësi farë kurore shqipe këtu, që atër jam i knasht. Edhe apet po do me bo shqipe të mija rebirth, më thonë të 350 po do me bo rebirth në X16 shrink. Oh, bro, vetëm s'qa, mujna me bo rebirth apet. Bro, sa shumë rebirth a jam të bo mër, bro. Pasha zotin, ja kum kajt në honën sa shumë rebirth a. Apet rebirth me bo. Bro, sa rebirth a më vlo. Amo shumë easy me bo rebirth, shqipe, jeni to e vrejt edhe ju mër, bro. Shumë let. Dhe që to e po shqipe jena level 452, gjashtu tash mujna me bo rebirth. Por kësa herë shqipe s'po kam qef mo me bo rebirtha se humyta me rebirtha. Po kam qef tash veç me bo kësi kuroret, dhe me thonë me marrë sa ma shumë. Na shta veç pak, me menimin tem muj me thonë që mujna me mrejt diku të 10 bilionshi, ose edhe ma shumë nuk i dihet, që ta shem deri sa mujna me shku këtu më duket veç pak, sa u kona ja. 400, duket të 450 që mos mund shumë me shku ma shumë shqipe. Unë e kisha thonë edhe që to me blej shqipe me Robuxa, prej 16 shrink në 32 shrink. Që to? Se që edhe kja na ndihmon shumë. U, e funit qenë, ka që s'pas ka ma, okej. Okay. Dhe me thonë sa i përket shrinkave lartë. U, oh my Particle Master. Nano Walker, vesh pak, cili është më i fort? 16 rebirth. U, 1.7 billion vinca i pas ka kjo. Me thonë shumë ma shumë, okej, 400. Oh, që sa shpejt! Oh my God. Shqipët e mia, ju kërkoj ndjesë. Shqipët e mia, ju kërkoj ndjesë që po s'ka pas, o bro, me marr, oh my God, bro. Po s'ka pas me marr traila për me ecë ky avatari shumë ma shpejt, e unë e ecë si budall. Oh my God, ku i kam ment më vlo. Falin shqipe se që ky nxehti na myti. Okej. Okej, tash dhe me thonë mujna shumë ma shpejt me i bon që ata kurora tash alo ma shpejt. Mo bro, se kum dit hiq më bro. Okej. Po na jep ka sa po na jep? Ka 120 milion diku. I bojna pra që ata shpejt. Shqipët e mija, si shenjë to e po, i kena 6.5 bilion, sa ke aja tjetra për me marë, u konë 10 bilion, aja tjetra 2 bilion. A marrë mi pro që ton shqipe që është me pro sa i vogël jam bon, okej, dhe me thonë 10 bilion që në mujna, po apet njerës mujna, e marrë me që ton shqipe, ta shem se sa po na hec leveli tash. Okej, apet është na hec shumë mirë. Ti bojna 500 bile për me mujt me shku ta ajo tjetra, gjashtë mujna edhe me bo rebirth shqipe, i shkon mirë me bo, pe bojna pro. Kështu që let's go rebirth baby. Dhe duna gjithë qysh me mrrin të stepi funit ati lartë shqipe, okej? Hajde tash po pres me për desa hyp mi max level, që mër ka 4 quadrillion për milisekundin ato marrë shqipe. Rebirthi tjetër është tek 425. Pe bojna apet edhe një rebirth tjetër. Ka 8 quadrillionin ato i marrë tash. Rebirthi tjetër në 450. Jena shqipet e mia level 528. Besoj bro se kogja mjaftueshëm është ta shikojmë deri sa mujna me shku. Bro, nuk e keni idenë shqipe se sa shumë e kum shtyn video no bro. Pasha zotin për mi mrrin tën këto levele. Okej, dhe me thonë. 575 që në ka kjo. Se i marrë me qëta 7 bilion, dhe me thonë 575 që i bjen alo problem vesh pak të bilion që 10 që ku ka i radhës, a? Ajde ta shem shqipe, se bese që mujna mi bo 10 bilion. Nuk është e vështirë, vetëm që shtu duna mi a bo. Mujna me prek edhe auto Vincein, që ky automatik i merr Vinca, që kanë shqipe, unë s'preki sen, ky shkan i merr. Kështu që ta shtym pak videon, shqipe, derisa ti bojna disa kurora tash. Okej, kena bo, shqipe të mija, 21 bilion. Pasha zoti, shqipe të mija, i din se kini se sa shumë është të marrë që kjo loja ku për mi bo këta farë kurora, dhe me thonë 21 bilion. Apet, dhe me thonë, sun po më rrinë atë 50 bilion, që është kogja larg, por dhe 10 bilion që mujna me mrri. Dhe diçka që po më pëlqen, shqipe, të kjo loja është që kur pi merr këta nuk po t'i hek këtu, a din? Për shembull, me të qu prej fillimit, po vetëm po vazhdon. 50 bilion kjo tjetra, por besoj që kjo është, shqipe, pa që ka që ky që tu mërë pik pyetje, që po na thot? Old man. Është të fjet, zgjoj nga gjumi, ose mos e zgjoj. Ajde pe zgjojna. Ej, çupi gjumit. Kana mos na jep nej sen? Old man. Qa je? Po s'po qohet, mër bro? Nuk është të u zgju. Okej. Ja, është të fjet kogja shumë, shive. Besoj që mos po zgjohet ky vetëm që atë kur të mrrin, dhe me thonë, në fund. Vetëm pak, dhe me thonë 15 rebirth, po thot mund është me shku që tu. Për botë më është kjo, bota e djathit. Oh, bota e djathit, bro. 1.5 quadrillion do të mi pas. Si, 4 quadrillion vinca. U, a më duket këtu merr ma shumë duket. U, që më ka sa po merr? Oh. Bro, që më ka sa po merr ke këtu? Qka je mërë të thonë kjo bota ku ka ma e mirë? Që ka ne? 110 trilionin, që ose shkojnë atë bota tjetra, i kena që? Bro, what? Shive, më fali, nuk e di ku jem konë për qëtë video, bro. Okej, e blejtëm të fundit. Shive, më fali, nuk e di ku jem konë në qëtë video. Nuk e di ka jem konë kështu me men. Okej. Bro, unë të kështu qysh me kry. Okej, vetëm pak tash sa u ka në fundit, se po do me kry këtë qëtë botën. 575, a? Okej. Më thonë 575. Na ta shkojnë atë ky veni këtu edhe ta shohim se sa po bëmi të vegjël. Ta shohim a po shkojnë atë deri 1000. Asha zotin, ta kisha ditë unë që mojna me shku te bota edhe para mendoni. Ke bota tjetër të rebirthi 15 shqipe ka qenë me shku. A unë te i 18 jam. E po presmi pak që tu. Level 606, shqipe, jemi. Ma shumë një herë nuk po muj me shku shpejt, po shkon ka dal, kështu që shkojna pra ta shohim sa ka më, bro, se nuk po muj, shqipe, me ditë sa levele i ka gjithsej, jo, bro. A din, a i ka, okej, 600, bro, alo, po vazhdon, 645. Okej. Që i bjen, vesh pak, vesh pak, okej, është mirë pro me bërë bërtha shpejt, se për ndryshe nuk po di, edhe ato po shkojnë atë që ke bota, të marrëm qëtu ma shumë, edhe ta mo vesh pak, me 110 trilion mëjna me marrë, që qëto mërë e marrëm, ta shkjen na jep shumë ma shumë kësi, që më, që më qa pas ka këtu, oh, bro, kja, din ka sa ko me na dhonë, 2.5 x-a, bro, nuk është normal kjo. Okej, që kjo ko me na dhonë shumë tepër, bro. Level 673 jemi tash, shqipet e mija. Jemi bërë shumë të vegjël. Që ka me këtu potion? Po s'ka me pi diçka. Her dy shrink. Me pi! Njonën pi qëtyne. Pe bojna pra her dy potion. Dhe më që se e pi na që ato. Her dy bona ma të vegjël. Shikone sa shpejt. Dhe me thonë sa është tjetra. 400 trilion. Vetëm pak ta shë me shku të e funit që tu sa po muj mi marr. Dhe ta shë sa po muj me shku, shqipet e mija. Dhe me të vërtet po qa vonë e kum po që tonë se qa ish këtu, bro. Par bodall jam, o vlla. 645, okej. 31 trilion, dhe me thonë një quadrillion. Ajde që ato një quadrillion për të marrëm. Okej, kena bon, shqipet e mija, 1.4 quadrillion, që i bjen mujna me marrë që ton. Edhe apet mujna mi bo shpejt. U, sa shpejt, okej, ti bojna bile 700 edhe ma shumë, shqipe, nuk po di mo qa me asi. A ka edhe këtu traila tjerë? Jo, e kam unë e ma të shpejt në trail që egziston, të me thonë, okej. A bojna që shtu, shqipet e mija, 700. Edhe ta shoj me 700 Dhe sa po mujna me shku atje pusht. Ajde. Ajde shpejt. O, sa të vegjel janë bon, bro, okej. Ajde ta shojmë tash. Sa po mujna me shku, shqipe. Ta lojna pak automatik me ecë ky. Ky po ecë vetëm drejt edhe pe di rrugën. Tash a kena diçka ma larg se 700 level? 720, a? Pi marrë me që ta edhe në to e po, shqipe, se sa shumë ka, bro, për të fundi 1.2x, po më 3.5x winsa. Dhe me thonë, ko gja larg është për mi mrina që ata. Kështu që po, shqipet e mija, kje ka qenë, shpresoj ka pëlqyer që kjo lojë, shqipet e mija, që jena bo shumë të vegjël, shikoni për largët, që se po, atë like, comment, subscribe, ju do shumë rojtë zoti, bye bye.